dhe nuk ka nevojë që të fshihet. Se me vendim të Kuvendit të Republikës së Iliritës, me datë 18.09.2014, me fillim në orën 13 në sheshin e Skënderbeut në Shkup, do të bëhet shpallja publike e institucioneve të Republikës së Iliritës dhe fillimi i funksionimit të tyre në kuadër të Unionit Maqedoni-Iliri, gjithsesi Ilirit-Maqedoni. Mbështetja e këtij vendimi bëhet duke u thirrur në 10 dokumente të OKB-s, 3 dokumente të OSBE-s dhe në referendumin e vitit 1992 në të cilin morën pjesë 400.000 votues shqiptar me të drejtë vote. Me këtë rast, informojmë institucionet e Republikës së Maqedonisë, si dhe të gjitha ambasadat e vendosur në Shkup, si dhe ambasadën e Unionit Evropian dhe atë të OSBE-s. Po ashtu ftojmë për pjesëmarrje edhe subjektet politike dhe jo politike, si dhe të gjithë qytetarët të gatshëm, si dhe familjarët e të gjithë të dënuarve të UÇK-s, familjarët e rastit të Brodesit, familjarët e rastit të Sopotit dhe familjarët e rastit Monstra.